Këto këpucët lodhen shumë. Po pse s'ulesh? Po s'dua, më. Mos u... Si the? Hmm? Mos u ulte? Pse s'ulesh? S'dua. Po, mirë. Si ta ndjesh ti tash? Të bezdis ty? Jo, kam se lodhesh me taka. Nëse të bezdis, shumë mirë. Ky është qëllimi. Unë për vete jam shumë rahat me këmbët lart, kështu që. Nuk e vë në diskutim. Rahat qofsh. Faleminderit, ashtu do jem. Dyshoj. Dyshoj. Kam dyshimet e mia për këtë pjesë. Nuk kena me u pa mo Shpirti im e di po plas Këtë nuk e këndoj Nuk kena me u pa mo Këtë nuk e këndoj Kjo s'ka lidhje Por, mua më kanë ngecur taka tani për shembull. Tallesh ti? Bashkë me fustanin. Ah, doli. Kujdes, prandaj të them ulu. Ja do ulem. Shyqyr. Si zonë. Sa më pëlqen kjo Luar kur këndon o vlla, është e frikshme. Luar them unë Lore, po. Lorea. Është e frikshme në muzikë për zotin. Ishin tharë, buzët më ishin tharë për ne. Bravo Lore! Angelo. Ha? Ç'mendim ke për Angelon? Nuk më pëlqen sepse për mos përdorur fjalën skuth, përdor flasin shumë me përcepa dhe vetëm gënjejnë, manipulojnë, përpiqen më saktë për skuth me pak llaf. Njësoj mendon dhe për Eugjenin? Eugenin pak më ndryshe, por ka zgjedhur për mënyrën e gabuar. Nuk e mendoj se është ai shumë skuth. Por ka zgjedhur mënyrën e gabuar.